Ti je nga Skrapari? Origjina e të dy prindërve të mi është nga Skrapari. Nga cili vend? Babai ka lindur në Potom, në fshat. Po? Kështu që ti që je qytetar nga Çorovoda, po. Ne origjinën e kemi nga fshati. Po? Më pas janë transferuar në Tiranë. Po? Arsimuar, shkolluar në Tiranë. Babi, oficer policie. Oficer policie. Po mamaja? Po, mamaja ka punuar në financë. Në financë. Financiere. Si quhet mamaja? Antoneta. Antoneta. Dhe babi? Agron. Agron. Po? Kështu që ata të dy për shkak të punës, sepse thashë edhe nga nëna kanë qenë ushtarak me detyrë, po? Dhe ndërkohë familja gjyshit, domethënë, ishin me punë në Shkodër. Po? Dhe prindërit e mi janë njohur në Shkodër. A janë njohur në Shkodër? Ndërkohë dhe babai punonte në Shkodër. Ti ku ke lindur ti? Unë kam lindur në Shkodër. Ti ke lindur në Shkodër, a? Do të thonë ti je shkodran nga Skrapari. Po, unë jam nga gjithë Shqipëria, me thënë drejtën, dhe nuk më ndaj dot asnjë qytet ku kam lindur, jetuar dhe jam. Ti ke lindur në Shkodër? Atëherë unë kam lindur në Shkodër. Po. Dhe në moshën 5-6 vjeç jemi transferuar në Elbasan për shkak të punës së babait. Po. Dhe kam kryer shkollën 8 vjeçare aty dhe më pas gjimnazin dhe arsimin e lartë në Tiranë. Kështu që kam shumë respekt dhe nostalgji për secilin vend ku kam Tani, jetuar dhe punuar. Edhe për Shkodrën dhe për Elbasanin? Edhe për Shkodrën dhe për Elbasanin. Edhe për Tiranën sigurisht. Edhe për Tiranën. Tani për Skraparin çka ke? Ke një gjë për Skraparin apo? Atëherë, shiko, kjo është origjina e të parëve të mi dhe mua kur më pyesin çdo kujt i them jam me origjinë nga Skrapari. A e kështu i thua? Dhe unë nuk e jo nuk e mohoj, po them me krenari origjinën. Do nuk thua nga Shkodra e nga jo, Elbasani. Jo, Ti thua jam nga Skrapari. Jo, sepse në Shkodër linda për shkak të rrethanave familjare dhe jam larguar 5 vjeç, pavarësisht se kam respekt, konsideratë, kam shumë miq, ëh, po si e emëroi Edi Rama një skraparli në krye të drejtorisë të policisë? Nuk e di, ndoshta, s'e di. Ishe emëruar ti në kohën e Ilir Metës, do thoshin e bëri këtë skraparliun. Ndoshta ka ngatërruar ajo vendlindja, nuk e di. E, vendlindja e Shkodrës. Jo, ah, e bukur kjo. Kjo ishte batutë kjo. E them për humor, e ka thënë edhe Tan Hoxha këtë, unë e them për humor, po çështja është që patjetër që kryeministri ka informacion të plotë për secilin nga ata që mendon jo, të ketë. Jo, ka rënë një bisedë, i ka thënë kryeministri që unë jam nga Skrapari? Jo, nuk mbaj mend këtë kemi diskutuar jo, ndonjëherë për. Detyra jote nuk ishte pse ishe nga Skrapari apo jo, nga Shkodra apo nga Elbasani apo nga Tirana, s'ka lidhje. Absolutisht. Tani çdo shkoj në Skrapar? Shkoj. Shkon, ë? Shkoj, shkoj. Ku shkon? Në qytet, në kanione? Kemi, po, kanionet, në Teqe, në Tomorr, patjetër. Shkon në Tomorr, po, po. Në Kulmak, ë? Po, shkojmë. Mos më thuaj që keni edhe në një shtëpi kështu? Jo. Nuk keni, nuk jo, keni. Jo. Po shkon shpesh? Shtëpitë e vjetra në fshat janë prishur, janë bëni një nuk, një shtëpi të rrënjëve atje, pse s'bëni një shtëpi? Nuk do bësh? Nuk besoj, nuk e di, për momentin jo, nuk besoj. Je i lidhur me Skraparin? Shiko, e dua shumë, unë nuk paragjykoj dhe nuk jam lokalist, nuk paragjykoj asnjë zonë, po? Çdo zonë ka nxjerrë figurat e veta, por thash, origjina e të parëve të mi, e familjes time, është Skrapari dhe patjetër që kur ke origjinën ke një farë debulese, kupton, edhe e shikon edhe me një sy tjetër. Tani ky mbiemri Nano nga Skrapari ti, me thënë drejtën ti. Se Fatos Nano, Mustafa Nano, po. Gledis Nano, Lëre tani, më po themi emrin e babit tënd, Agron Nano e tjerë e tjerë. Me Mustafain, me zotin Nano, ke lidhje? Kam miqësi, kam njohje. Jo, ke lidhje kështu? Jo, janë nga një zonë tjetër, janë një fis tjetër, por kam respekt, konsideratë dhe kam njohje, kam pas komunikim e tjerë e tjerë. Okej, foto tjetër? Tani, kjo është kampi në Manzi i Muxhahedinëve mm -hmm. dhe këto ditë është bërë përsëri një objekt për diskutime. Bota po kalon një luftë, zoti Nano, në Lindjen e Mesme dhe nuk është thjesht vetëm sulmi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Iranit, po aty tani po. është bërë një domino e frikshme. Dhe këto ditë qarkulluan lajme në media, pavarësisht se rrezikun ne nuk e dimë, po si një ekspert i sigurisë, a rrezikon Shqipëria dhe pikërisht ky kamp me opozitarët e Iranit që mund të goditet? Tani do ta fillojmë nga Shqipëria dhe pastaj të ngjitemi pak më lart, po themi. Institucionet e sigurisë në Shqipëri kanë punuar vazhdimisht që përpara se opozita e Iranit të vinte dhe të vendosej ka pas vendodhje tjetër përpara dhe aktualisht ndodhet në Manzë. Ka punuar vazhdimisht për t'i krijuar kushte këtyre banorëve, po themi të rinj të Shqipërisë, që të jenë të sigurt, duke ditur që Irani i kishte në fokus, duke përdorur të gjitha format e mundshme për t'i dëmtuar, për t'i vrarë, siç ka ndodhur dhe në shtete të tjera europiane. I kanë vrarë, I kanë vrarë, i kanë ekzekutuar. Sa? Nuk mbaj mend numër, por di raste që janë vrarë në atentate me armë, me pistolet. Janë vrarë, hë? Po. Opozita, opozitarët, ë? Janë vrarë këta pjesë e këtyre. Pjesë e këtyre? Po. Këtu kemi ndonjë ngjarje? Jo, këtu nuk kemi ngjarje, ka pas planifikim për sulm, të cilat janë parandaluar në kohën e duhur. Dhe do të sulm ndaj kampit apo ndaj personave? Sulm ndaj personazheve. Ndaj personazheve, po. Për t'i vrarë këtu, ë? Shiko, nuk synohet sepse kampi, domethënë popullsia ka qenë e konsiderueshme. Rreth 2000, 3000 kanë ardhur 2000, 3000, dakor, po? Por nuk synohet çdo element i kampit për t'u goditur. Synohet leadershipi gjithmonë. Ah, leadershipi. Dhe leadershipi konsiderohet i rrezikuar në çdo moment, mendoj unë, dhe ata marrin masat e tyre për lëvizjen e leadershipit. Çështja është që ë në aspektin taktik ushtarak, ekspertët ushtarak mund të flasin më mirë për këtë pjesë, por nga ajo që unë di, është që Irani nuk e ka kapacitetin të sulmojë me raketë kampin me kampin e muxhahedinëve të të Do të nuk arrin kjo. Nuk arrin kjo. Dhe kjo edhe bazuar në një analizë tjetër që po? pa dashur të nënvlerësojmë kapacitetin ushtarak të inteligjencës, po themi, po? të Iranit dhe është gabimi më i madh nëse bëhet ajo, pavarësisht se Irani në këto momente ndodhet në situatë shumë të vështirë, po themi, nga sulmet që po i bëhen nga Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli, nuk duhet nënvlerësuar dhe kjo është një element që e ka çdo ushtarak apo çdo strukturë e, e forcave ligjzbatuese apo të inteligjencës që kundërshtari asnjëherë nuk nënvlerësohet, sepse në këto momentet e agonisë që mund të jetë Irani, mund të bëjë dhe në një në një sulm ndaj ndaj personazheve të caktuara të kampit. Unë them që aktualisht nuk është vendi dhe koha që ne të përhapim panik, por nuk do të thotë që ne, meqenëse Irani nuk e ka kapacitetin ushtarak të dërgojë dron apo raketa, ne të rrimë të qetë. Irani gjithmonë është konsideruar si shteti më i madh i financues i terrorizmit, siç ka bërë me Hamasin, me Hezbollahun dhe me grupe të tjera. Shteti më i madh financues. Shteti më i madh, po, njëshi. Shteti numër 1 në botë që financon terrorizmin. Dhe në strukturën e tij dhe në atë, po themi, protokollin po? të institucioneve të sigurisë, Forcat Kuds, Garda Revolucionare, kishte operativë dhe sektorë të caktuar të cilët po? merrnin detyra për të realizuar sulme terroriste, po themi ne, pikërisht ndaj anëtarëve të opozitës së Iranit, Muxhahid El Kah, që i quajnë. Kështu që pavarësisht se Irani po pëson goditje, pavarësisht se Irani do t'i duhet që të përballet me fuqi shumë të mëdha siç janë Amerikë, Izrael, pavarësisht se Irani na ka lënë vetëm dhe nuk po shikojmë asnjë nga këto fuqi të mëdha të tjera të bllokut tjetër që ta mbështesë, siç mund të jetë Rusia, Kina apo ndonjë vend tjetër, ë mund të jemi përpara rasteve, po themi, operacioneve të dëshpëruara do t'i quaja unë, që individë apo personel i caktuar i forcave të gardës revolucionare të Iranit të ndërmarrin ndaj figurave, po themi, apo personave që gjenden në këto kampe apo mund të ndodhen në Francë, sepse një pjesë e leadershipit ndodhet dhe në Francë apo në vende të tjera, sepse ka dhe personazhe të tjera që janë të shpërndara në vende të tjera. Tani ju më ngacmuat me këtë mua që ka pasur tentativa për të vrarë liderët e, e muxhahedinëve të kampit të, në në Manzë. Jo aty, por në rrethana tjera. Si i parandaloi policia jo? Atëherë, shiko, ne bashkë me institucionet tjera në vend, kemi punuar shumë me SHISH-in, ngushtësisht, patjetër me SHISH-in. me institucione partnere. Kemi punuar shumë ngushtësisht dhe jemi vënë në dijeni të informacionit në atë kohë që element operativ po planifikojnë të kryejnë sulme. Problemi është që do ku është vështirësia e këtij e parandalimit të këtij sulmi. Vështirësia qëndron sepse gjithmonë ata punojnë me proxy, domethënë me një person të tretë. Nuk vjen një operativ i Gardës Revolucionare të kryejë sulm me armë ndaj një Po ai paguan dikë. Ai paguan dikë të huaj ose shqiptar për të realizuar një sulm ndaj një personazhi të caktuar. Kishte shqiptar të implikuar? Nuk kishim shqiptar. Nuk kishte. Shiko, ata kur bëjnë planin, po? Patjetër që e shikojnë mirë se çfarë kapacitetesh ka një vend i caktuar ku do të realizohet sulmi. Çfarë bashkëpunimi ka me agjenci të tjera me po? famë botërore, po themi. Kështu që nuk kanë dashur të rrezikojnë për mendimin tim me me personazhe të botës krimit shqiptare dhe i përzgjodhën të huaj. Ndërkohë që ne e kemi bërë publike në një konferencë për shtyp, bashkë me drejtorin e përgjithshëm të asaj kohe, zotin Ardi Veliu, bëmë publik emrat dhe fotot e të gjithë personave të cilët kishin ardhur në Shqipëri për të realizuar sulm, pavarësisht se ne nuk arritëm t'i kapim, por identifikuam kush janë dhe i nxorëm publikisht mediatikisht që ne e dimë që ju Të gjithë të huaj. Ishin të gjithë të huaj, po. Tani, zoti Lleshi, Sandër Lleshi, ish ministri i Brendshëm, tha pak ditë më parë që ka pasur shqiptarë që kanë marrë rrogë nga Irani. Ajo është gjë tjetër. Që do të thotë çfarë? Ajo është gjë tjetër. Ne po flasim për sulme. Jo, okay, mbaroj, sulme të dhunshme në këtë rast. Sulm për ekzekutivin. Po, ndërsa ë për personazhe të cilat paguhen nga Irani me qëllim për të dhënë informacion po? në drejtim të inteligjencës iraniane dhe në dëm të kampit, po themi, apo banorëve të saj, ka pas disa raste dhe kjo është, domethënë, një pjesë janë gjykuar, dënuar, një pjesë tjetër janë ende në hetim, kështu që... Janë në hetim, hë? Ka persona që janë në po, hetim, që janë të lidhur. Puna e institucioneve të sigurisë nuk mbaron, nuk ndalon, nuk stopon ndonjëherë, sepse gjithmonë është ajo ideja se çfarë nuk dimë. Atë që dim ne e dim dhe do ta organizojmë punën për ta. është ajo ajo që nuk dihet. Ajo që nuk dihet, ajo të shqetëson më tepër. Sepse ti nuk e di se çfarë do ndodh, kur do ndodh, kush do ta realizojë, mënyrën si ta realizojë. Dhe ka shumë pikëpyetje në këtë mes. Janë ato pesë pyetje çfarë, ku, si, pse. E kemi dhe ne në media. Ashtu kështu që kjo është ajo ajo ideja që gjithsecili nga këto institucionet e sigurisë dhe institucionet e inteligjencës punon vazhdimisht që mos gjendet përballë surprizave. Si e parashikon luftën në Lindjen e Mesme? Lufta në Lindjen e Mesme, për mendimin tim nga mënyra se si se si u zhvillua, ë, as ndoshta kishte edhe parashikime se si do të shkonte, por nga mënyra se si zhvillua se mua më pëlqen më tepër t'i trajtoj gjërat ë mbasi ndodhin dhe t'i analizoj dhe pse ndodhën kështu. Patjetër edhe kurioziteti se si do të shkojë nuk të lë. Dhe duhet të shfletosh, të lexosh, studiosh, të pyesësh. Por ishte një orkestrim shumë i mirë. E pamë fillimisht që u godit Hamasi në në Palestinë. U godit Hamasi dhe ishte një luftë që zgjati 2 vjet. Kështu që mbas Hamasit ne pamë që u godit Hezbollahu. Dhe mbas asaj ne pamë që po shtrihet konflikti dhe goditja në Iran, sepse Irani ishte ai i cili sponsorizoi Hamasin dhe Hezbollahun për të kryer sulmet në Izrael, sulmi i famshëm i 7 tetorit. Kështu që jo pa qëllim për mendimin tim, jo vetëm ushtarakisht apo në kuptim të inteligjencës është lënë tani goditja për Iranin, por ka të bëjë dhe me këtë mbështetjen që ne folëm pak më përpara. Blloku i cili mbështet Iranin, është më në gjendje ta mbështesë Iranin? Jo. Apo ka hallet e veta? Në këto momente jo. Merret, jo. Dhe atëherë Irani është i vetëm. Atëherë si parashikoni luftën? Atëherë, a ka a, a kishte inteligjencën e duhur Izraeli dhe Amerika për ta goditur Iranin? Në momentin që e kishin, pastaj duhet bëhet bashkë dhe me pjesën e kapacitetit ushtarak, duhet bëhen bashkë shumë element, element që të goditet. Dhe unë e parashikoj që pa mbaruar ajo lista, se Është një listë që këta i bëjnë check, kupton? Kur godasin. Pa mbaruar ajo lista që nuk e di se sa faqe është, për t'i bërë check të gjitha goditjet aty ku Irani duhet goditur, ë nuk do mbarojë kjo luftë. Aludime kishte që dhe shefi, komandanti i Gardës Revolucionare ishte bashkëpunëtor i Izraelit, i Mossadit. Po. Aludime janë këto, nuk e di sepse Izraeli thotë që ne e kemi marrë, e kemi çuar në Izrael dhe ai është i sigurt tani. Ndërkohë Irani deklaron nga ana tjetër që ne e kemi kapur dhe e kemi ekzekutuar si tradhtar. Por fakti është që para disa kohësh Ministria e Inteligjencës e Iranit po? themeloi një grup i cili do të detektonte, po themi, do të zbulonte agjentët e Mossadit në Iran dhe kush janë dhe çfarë bëjnë me qëllim për t'i arrestuar dhe penalizuar dhe më pas doli që shefi i kësaj njësie bashkë me 20 tjerë ishin të gjithë agjentë të Mossadit. Unë i kishte rekrutuar Mossadi përpara, dhe kjo punë nuk ka filluar sot, kjo luftë nuk ka filluar sot. Qartë, qartë. Ajo ka vite që bëhet dhe njerëzit janë kanë qenë në shërbim të shërbimeve izraelite dhe amerikane. Ishim ne realisht të kërcënuar sepse ai që u vra, Ali Khamenei, Ajatollahu, ishte ai që kërcënoi Shqipërinë, një po. shtet i vogël e tinzar. Ishim ne realisht të, të kërcënuar? Shiko, bëhet fjalë për kohën kur u vra Kasem Soleimani, komandanti i Gardës Revolucionare të Iranit, një njeri me shumë potencë vlerësimin tim, që kur e shikoje në paraqitje të ngjallte, domethënë, respekt, apo respekt, të, të impononte, ishte njeri shumë ushtarak në kuptimin e mirë të fjalës. Jo respekt. Jo respekt se çfarë bënte ai, sepse ne e konsiderojmë si njeri të dëmshëm për çfarë për çfarë kishte objektiv struktura që ai drejtonte, por mbas vrasjes së tij Khamenei doli në një në një dalje për mediat dhe përmendi dhe Shqipërinë. Në fakt në atë kohë ka qenë një situatë shumë e sikletshme, pasi Ishit drejtor? Drejtor i antiterrorit në atë kohë. Po? Dhe si, situatë shumë e sikletshme pasi ai e shprehu dhe tha siç ne na kanë goditur drejtuesit tanë edhe ne do ju do ju godasim drejtuesit tuaj. Ishte ju u frikësuat ose më saktë patët? Shiko, u bënë disa takime dhe institucionet u vunë në gjendje alerti. U vunë alert, u vunë alert për mënyrën se si do të organizohet, ë? Parandalimi, po themi, i akteve të tilla, nëse do të ketë mënyra e ruajtjes, e lëvizjes si të autoriteteve të larta shtetërore, ashtu dhe të autoriteteve të larta për sa i përket U morën masa në Shqipëri. U morën masa. Se këto janë ato që s'dimë, po? Janë bërë takime, kemi bërë disa takime në zyrën e ministrit. Kush ishte më i rrezikuar në Shqipëri? Nuk mund të them se kush më shumë, kush më pak, pasi ne nuk kishim një një listë prioritare dhe informacion se kë donin të godisnin, por që kjo nuk shkonte ekskluzivisht, po themi, për vrasjen e Kasem Soleimanit, pasi ne nuk kishim gisht si vend për vrasjen e tij me me dron, po. por ka të bëjë me të gjithë atë punë që ishte investuar në vendin tonë nga institucionet e sigurisë, lidhur me detektimin, po themi, ë, zbulimin e agjentëve apo personazheve që hynin në vendin tonë me qëllim për të realizuar apo planifikuar realizuar sulme terroriste. Dhe ne e kishim bërë në disa raste. Ndërkohë që ambasada u mbyll, ndërkohë që u mbyll më vonë ambasada, Por vazhdimisht ishte parë ajo trysnia e institucioneve të sigurisë ndaj ndaj personazheve të caktuara, po themi iraniane, qofshin këto me imunitet diplomatik në vendin tonë apo jo, ë për të mos realizuar atë që donin të realizonin ata. Dhe ndaj nuk është nuk ka të bëjë thjesht vetëm me me vrasjen e Kasem Soleimanit kjo deklaratë e Khameneit. Ë Okej, ne kemi një foto, duhet të kemi dhe një foto ne ë ajo ky ishte, po. do të ne e ezauruam këtë. Foto tjetër, se e ezauruam këtë. A këtu, tani për krimin transnacional. Shqipëria është i rrezikuar më shumë, zoti Nano, nga terrorizmi, nga krimi i organizuar apo krimi transnacional, që është një fazë akoma më tjetër se sa krimi i organizuar? Ë Shiko si është puna. Në sidomos në periudhat kur ka konflikte, po, do ta lidh pak edhe me këtë konfliktin e fundit që po zhvillohet. Në Lindjen e Mesme. Lindjen e Mesme. Po. Krimi i organizuar e shfrytëzon. E shfrytëzon, ëh? E shfrytëzon sepse marrim rastin e e migrantëve të paligjshëm. Ka njerëz që largohen nga zonat e konfliktit, duan t'i shmangen konfliktit etj etj dhe synojnë gjithmonë zonat dhe shtetet europiane. Dhe grupet e, e kontrabandimit, po themi, të të këtyre po të këtyre njerëzve e shfrytëzojnë për t'u pasuruar. Nuk duhet të përjashtojmë dhe momentin që në këto grupe gjatë flukseve migratore ka dhe persona të cilët mund të jenë rrezik për sigurinë kombëtare. Mund të ketë dhe terroristë të cilët infiltrohen në këto grupe që, që duan të shfrytëzojnë, jo, duan të shfrytëzojnë për të shkuar në Europë, si migrantë të paligjshëm, kupton? Domethënë ai përveç aktit terrorist, ai bëhet edhe pjesë edhe e trafikut. Bëhet pjesë sepse ai do të lëvizë patjetër nga Lindja e Mesme në drejtim të shteteve të Europës, sepse aty gjendet më i sigurt, më i Kështu që edhe në këtë aspekt, domethënë krimi gjen vend për t'u për t'u atashuar në këto, apo për të përfituar. Po? Dhe këtu kemi një ndërthurje të... Ka një ndërthurje të krimit të organizuar me, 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 me konfliktin, apo me terrorizmin, po themi. Sepse institucionet flas jo në vendin tonë, në vendin tonë është më ndryshe sepse ne fatmirësisht jemi pak më larg luftës, po institucionet e caktuara fokusohen më tepër tek lufta, institucionet e vendeve kufitare po, po pra, themi. duke u fokusuar atje, fokusohen atje dhe lënë mënjanë, lënë mënjanë pastaj po pra, këtë goditjen e krimit. Po lihet patjetër. Domethënë dobësohen institucionet në kuptimin e e e objektivit parësor që ato kanë dhe fokusohen më tepër te lufta. Tani një, një... Rritet kërkesa për armë, patjetër që patjetër që grupet është rritur kërkesa për armë. Po grupet e krimit të organizuar këtë punë kanë. Do të kontrabandojnë njerëz, do të kontrabandojnë armë, do të thënë për gjithë ata që ta ndjekin, konflikti i Lindjes Mesme ka bërë që organizatat kriminale të merren tani me trafik armësh. Shqipëria është e rrezikuar? Unë nuk besoj që është e rrezikuar Shqipëria, unë thashë jemi pak larg. Dhe aq larg jo? Asaj që po ndodh. Dhe aq larg. Kështu që ne jemi mes dhe. Ne po themi që nuk ndoshta nuk përdoret vendi ynë si vend origjine apo vend tranziti sepse nuk na përkon ajo lëvizja, por në qoftë se ka grupe qofshin këto dhe me përbërje shqiptare apo me përbërje ndërkombëtare, më afër, më pranë atij konfliktit, patjetër që në raste të tilla do të do ta shfrytëzojnë për të për të tregtuar armë dhe kontrabanduar njerëz. Zoti Nano, më ka bërë shumë përshtypje që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kohët e fundit janë treguar shumë të shqetësuara institucionet e saj të sigurisë dhe jo vetëm për trafikun e drogës me objekt Shqipërinë. Që grupet kriminale janë marrë me trafik droge dhe ato shqiptare pa diskutim, po pse ky interes i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Se ne edhe në aspektin politik, pavarësisht se ju nuk flisni për politikë, por ne kemi një term që është futur tashmë narkoshtet, që mua personalisht jo thjesht nuk më pëlqen, po as, as e pranoj se një vend kandidat për për anëtarësimin në BE nuk mund të jetë Na ky narkoshteti. Tani, unë po flas me një specialist, lëre punën e drejtorit të policisë, po një ekspert, një specialist që e njeh shumë mirë mënyrën se si funksionon krimi i organizuar dhe veçanërisht trafiku i drogës. Çfarë do thoni për këtë? Gjithmonë trafiku i narkotikëve ka qenë shqetësim. Gjithmonë ka qenë shqetësim sepse ai, shiko, është një aktivitet kriminal. Po. I cili në jetën tonë të përditshme nuk na ndikon drejtpërdrejt. Që do të thotë, mund të ndodhë tani që ne flasim trafiku në hyrje të Shqipërisë dhe ne nuk na e prish këtë intervistën këtu. Nuk na e ndikon këtë intervistën këtu. Fare, zero. Nuk na e ndikon nëse ne dalim pimë një kafe mbas kësaj intervistës këtu. Është një diçka që ne nuk e shohim. Drejtpërdrejt, por na ndikon, po? Patjetër. Ku? Sepse gjithë kjo sasi narkotike që hyn, ë, do të konsumohet këtu apo jo. Në qoftë se hyn për përdorimin shqiptar. Në qoftë se hyn për përdorimin shqiptar, domethënë mund të rrezikohen dhe të rinjtë, dhe të rinjtë të cilët mund të joshen, po themi, për ta provuar dhe për ta përdorur të mbeten pastaj peng. Dhe bëhen vartës të saj. Fuqizimi në buxhet nga shitja e lëndëve narkotike i grupeve kriminale e bën më të fuqishëm atë në në objektin e tij të punës që ka. Sepse ka më tepër mundësi të korruptojë zyrtarë, ka më tepër buxhet për të ruajtur veten e tij, ka më tepër buxhet për të ndërtuar ato skemat e sigurisë apo shmangien e hetimeve nga policia, ë, sepse kanë teknologji edhe më të lartë, ecin shumë hapa përpara se policia, se nuk kanë procedura prokurimi tenderimi ata në qoftë se duan të blejnë një pajisje. Në qoftë se duhet një pajisje do ta blejnë, jepen lekët dhe shkon blihet ajo. Jo si këtu që do të fillojë procedura edhe pastaj shkon burokracitë. Përveç burokracisë, pastaj nuk po nuk po i hyn fare cilësisë se çfarë vjen. Kështu që ai kërkon më të mirën sepse ia bën halli dhe e bën atë punë. Kështu që e fuqizon një grup kriminal ë duke i rritur buxhetin ë dhe ai rrezikon të ketë një buxhet më të madh se buxheti i shtetit apo se buxheti i policisë, po themi, e kupton? Një grup i caktuar. Kjo është shqetësuese. Sepse e bën të paprekshëm pastaj. Por ndërkohë po? kemi vënë re që kohët e fundit, kohët e fundit, edhe këta që janë konsideruar të paprekshëm, hm, po goditen. Kemi parë të urdhrat që kanë nxjerrë SPAK-u etj etj. Çështja është e tillë që ë policia shqiptare, po flasim, meqenëse kam qenë pjesë e policisë, duhet të arrijë në atë nivel që jo vetëm të zbatojë urdhrat e arrestit që vijnë nga vendet e tjera europiane partnere. Po çfarë do? Ta fillojë vetë, të jetë vetë iniciatore. S'e bën policia këtë? E hetimit kanë në dijeninë time edhe kanë bërë dhe po punojnë. Aty do duket, aty duket forca dhe serioziteti i policisë shtetit dhe profesionalizmi i saj. Ta fillojë vetë dhe t'i thotë Gjermanisë që ekzekuto këto urdhra për ne. Për llogari tonë. T'i thotë Italisë që Po, po, po s'e kemi bërë zoti. Po mirë pra tash ndoshta janë proces edhe nuk dim detaje Jo, e di pse e them këtë, se shefi Altin Dumani, shefi i SPAK-ut, drejtuesi i SPAK-ut ka bërë një akuzë shumë të rëndë kur ka qenë në parlament. Ka thënë që drejtor, drejtues të lartë të policisë së shtetit janë të lidhur me krimin e organizuar. Çështja më shqetësuese që unë kam. Shiko, ajo është vërtet shqetësuese dhe patjetër kur e thotë drejtuesi i SPAK-ut është është e vërtetë se nuk e thotë kot. Por thashë edhe një herë, ë Po jo, për ju ka qenë shqetësim? Proces, patjetër që ka qenë shqetësim. Po pse s'e keni thënë? Patjetër që ka qenë shqetësim sepse e kam thënë unë, kam thënë, kam dhënë një deklaratë për një media franceze dhe kam thënë është dekonspiruar operacioni. Tani na thuaj për këtë media shqiptare, si e the atje në media franceze? Tani çështja është dekonspiruar operacioni? Po dekonspiruar operacioni se nuk u kapën disa nga figurat që duheshin kapur atje nga dhe nga. Dhe kush e dekonspiroi? Nuk e dim se kush e dekonspiroi operacionin dhe për atë rast filloi një hetim i i pavarur, po themi, lidhur jo, me Jo, më kujtohet, më kujtohet. Lidhur me dhe. Çështja ishte dhe përdorimi i lëndëve narkotike brenda policisë së shtetit. Ë? Brenda policisë së shtetit përdorin po. Policë, dhe oficerë policie përdorin drogë? Ajo që, po, ajo që Unë e tentova me të madhe për ta bërë, pavarësisht se u keqinterpretua nga media të caktuara apo personazhe të caktuara që nuk e di arsyen pse. Ajo ishte një iniciativë e, e si thua, e aplikuar dhe në agjenci të, të tjera, të tjera ligjzbatuese. Do ju kërkuat testin e drogës. Çfarë presupozonte testi i drogës? Testi i drogës presupozonte që në kohën që punonjësit janë duke marrë detyrën, shërbimin, po themi, ë, po? në fillim, ose në dorëzim të shërbimit, po themi, kategoria e cila presupozohej që ishte me risk për shkak të detyrës që kryente, për po? shkak të grup moshës caktuar, do të përzgjidheshin elementë, ë, punonjës të caktuar, Për t'u testuar, sot testohen 4 punonjës. Lënë shërbimin, merren katër veta, testohen. Jo, kjo është gjë më normale, po testohen dhe shikohet prania në secilin prej punonjësve të substancave psikotrope, po themi. Dhe kjo ka të bëjë dhe me parandalimin, që shiko se policia e ka një instrument që e bën. Edhe parandalimi, bravo, shumë e bukur kjo. E ka një instrument që e bën këtë punë policia e shtetit dhe nuk, tash nëse do të përdorësh lëndë narkotike. Ika policia. Largohu nga detyra atje dhe shko. Jo, jo se atje lejohesh, po në polici nuk. Ideja është e tillë që nuk kush nuk la juve? Urdhëro? Kush nuk la juve? Jo, filloi kjo, u aplikua kjo. U aplikua. Po pse u ndërpre? Kush e? Nuk e di unë atë punë, pse u pse u ndërpre, po, unë nuk jam aty. A kupton? Jo, jo, juve sa ishit e bët? Po. Pastaj kur ikët ju nuk u bë më? Jo, nuk e di çfarë është bërë më, më se nuk po jo, po nuk bëhet ne ne nuk kam dëgjuar. Po sa muaj zgjati, sa muaj zgjati që ju e bët? Nuk mbaj mend, por zgjati goxha muaj, aq sa unë qëndrova. Dolën oficer policie që Shiko, shiko çfarë u bë. Fillimisht sepse ishte një ishte një test i cili u bë masivisht për punonjës policie dhe ne na ndihmoi një bëmë një marrëveshje me një laborator privat në atë kohë, i cili bënte ekzaminimin paraprak dhe kishte mundësinë, ishte i e kishte teknologjinë po themi dhe për ta bërë për ta bërë këtë po. dhe i i i miratuar po themi për ta për ta nxjerrë certifikuar rezultatin certifikuar. Dhe në momentin që dilte pozitiv një nga punonjësit e policisë, kampioni i gjakut, se nuk konsumohet i gjithë, ai flakoni që merret, ajo pjesë që mbetet me barkodin dhe me raportin paraprak, shkonte, bëmë një marrëveshje me mjekësinë ligjore dhe shkonte në mjekësinë ligjore që të dilte akt nga mjekësia ligjore për përmbajtjen ose jo të substancës narkotike. Dhe aty pastaj nuk ishte më çfarë, ishte një akt zyrtar ai, nuk shumë shumë ishte më qepur e kocitur. Nuk ishte më diskutim je apo s'je përdorues. Më kupton? Kështu që në këtë mënyrë e e menduam, e diskutuam, ecëm aq sa mund të ecim. Thashë edhe një herë, disa e mirëpritën, disa jo, me shumë pikëpyetje, por kjo ishte... Ju sulmuan dhe Po kishte një trysni po pse? të panevojshme po në atë kohë dhe nuk e kuptova dhe disa media të caktuara që bënin ca analiza që unë nuk e kuptoj pse, e kupton? Dhe nuk e kuptoj arsyen dhe dhe ku donin dilnin me këtë pjesë. Apo ndoshta të ndikuara po themi etj etj. Por gjithsesi, ajo ajo çfarë u bë, u bë në atë kohë dhe unë them që duhet të jetë ajo një Dhe duhet bëhet sot sipas jush. Dhe nuk e di sot, jo, nuk jo, kam duhet bëhet. Duhet bëhet. Po. Ajo një dhe testi i alkoolit 2. Edhe i alkoolit. Po. Pin policët alkool, ë? Kam, s'duhet pinë në orar të punës. Çfarë ndodh? Në në Çeki, kam qenë një vizitë në Çeki dhe takova ata kolegët e antiterrorit kur isha në atë kohë. Dhe na thanë që shikoni ne kemi procedurë pune që gjatë orarit të punës vjen mm, titullar personi i caktuar me detyrë për të na testuar për alkool, bashkë me punonjësin e qarkullimit rrugor, ëh, policisë rrugore, se nuk ka një shkencë të madhe, jo, dragrin, siç e bëjnë për qytetarët, dhe na teston, ëh, gjatë orarit të punës dhe thotë, po sot je përzgjedhur 1 2 3 persona Të teston, je pozitiv, në momentin që je pozitiv dhe ke konsumuar alkool, je automatikisht i larguar nga radhët e policisë. Dhe nuk kemi tha pse rrezikojmë, ë, për kaq. Mbaron turnin, mbaron atë. Po këtu, pastaj ulesh. Ë, këtu kemi parë raste sepse ka pas raste edhe të aksidenteve rrugore të kryera nga punonjës policie nën efektin e alkoolit, kështu që Policë po, të dehur kanë bërë aksidente. Po kanë bërë aksidente, ky është fakt, a kupton edhe, kështu që nuk mund të nuk mund ta fshehim këtë pjesë. Okej, se jemi në fund të emisionit, kemi dy foto, në mos gaboj është e Joni Ketës. Na këpute në mes me këtë ti. Ah, ku këputet në mes? Ti ke bërë, ti ke bërë trajnim në FBI? Po se na kishim pirë një kafe dhe kishim mbledhur veten e pastaj Po, foto jo, jo, kafe do pimë, do pimë mas emisionit. Po, është foto e uh, Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe po. jemi në fund. A, jo, do të thënë, kjo është një takim i Joni Ketës, po. do doja një, se ju garuat për... Po, garuam bashkë, garuam bashkë. U zhgënjeve? Shiko, shiko, nuk është nuk është çështje zhgënjimi. Po ç'është? Me të gjithë kandidatët që konkurruan aty, unë njihëm, kam punuar me një pjesë, edhe me edhe me zotin Keta kam punuar. Ka rënë rasti të punoj, kemi pas bashkëpunim. Ë nuk është çështje zhgënjimi, se sa. Ndoshta duhesh kaluar stafeta një drejtuesi që vinte nga vetë brenda institucionit, po themi, kështu që Kaq, kjo ishte. Ka, kështu e kam kuptuar. Dhe cili është vlerësimi juaj për Joni Jo, kam shumë vlerësim, kam shumë vlerësim sepse e njoh prej kohësh, nuk e njoh sot. Okej. Kam shumë vlerësim. S'kemi foto tjetër, besoj. Apo dhe një tjetër? A, një vlerësim për ta mbyllur për ë trupën e SPAK-ut, 20 prokurorët, 20 titanët, them, them unë. Me pjesën më të madhe të prokurorëve kam pasur Ke punuar? Kam punuar. Bashkëpunim. Ata në në edhe në rolin e oficerit policisë gjyqësore në çështje të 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 drejtuara nga prokurorët. Ë ashtu sikur punonin në prokurori të rretheve apo prokurori të krimeve të rënda, ashtu edhe gjatë kohës në SPAK. Kam bashkëpunuar dhe si drejtor i antiterrorit, ashtu dhe si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, kam vlerësim maksimal për të gjithë, pa ndarë asnjërin prej tyre. Kam punë të vështirë, për mendimin tim. Jo, të vështirë, për të vështirë ne prandaj kemi çuar atje, të, të është punë e vështirë, po. Unë besoj Problemi është si vlerëson në aspektin profesional. Unë besoj janë shumë profesionistë dhe unë besoj që do të ketë edhe më shumë rezultate në në vazhdim nga nga struktura e SPAK. Po, po, ajo thënia e Altin Dumanit që oficerët e lartë të policisë së shtetit janë Ajo dekonspirojnë operacione dhe janë gjithë me krimin e organizuar është gjëja po, më e rëndë që kanë Po ju e shpjegoja pak më përpara, po e shpjegoja edhe edhe pjesën e testit narkotikëve. Çështja është që kjo nuk është një procedurë, ë, që mund zgjidhet për një javë, se të ishte zgjidhur për një javë ishte zgjidhur kjo punë. Është një punë që ka kohë, e cila është një problematikë ka kohë që është futur brenda strukturës dhe nuk mund të zhbëhet për një javë dhe nuk mund të zhbëjë e vetme policia e shtetit. Nuk mund ta zhbëjë vetëm SPAK-u pa bashkëpunimin e, e policisë. Nuk mund ta zhbëjë dot vetëm AMP-ja, po nuk ka një as drejtori i policisë që rri 10 muaj në detyrë. As ai që rri 10 muaj, po edhe 5 vjet po të rri, i vetëm ai nuk e bën dot. Po kush nuk bëhet asgjë vetëm. E gjitha bëhet bashkërisht. Duhet dhe ndihma e dhe mbështetja e komunitetit për ta bërë këtë punë. Që është që është një element shumë kyç, nuk e kemi përmendur fare sot në emisionin tonë në fakt. Jo, ç'ta po përmendësh atë ju, policia s'ka s'ka policim në komunitet. Publiku ka policia shqiptare zoti Nano nuk ka fare policim në komunitet. Dakord, dakord. Publiku ka rol kryesor dhe është do emision tjetër në vetë ajo po, që pse po, edhe nuk e përmendëm. Kështu që thash, çdo element ë, ka rëndësinë e vet në në të gjithë këtë proces që ne po flasim. Okej. U lodhë? Po, hajde, po them u lodha, unë do më qortosh ti, do thosh. Je djalë i ri. Të falenderoj shumë zoti Nano që ishe në emisionin tim. Do kemi dhe raste të tjera dhe dhe u lanë ca gjëra pa pa u trajtuar, po do kemi raste të tjera. Faleminderit, ju uroj më të mirën.